Pse jo, një përqafim ilirian për ëmbëlsirë? Prej shërbimit në banak mund ta kuptoni fare mirë që këtu luhen vetëm këngë popullore. Por, nëse të pëlqen më shumë një ambient jazz, të sugjeroj një super papa doble në një vend shumë të veçantë dhe të dashur në Tiranë. Okej, më lër të vendos pak kapelën si fillim. Në këtë vend ka shumë ngjyra të bukura. Po prit, nuk kam mbaruar ende. Një pjesë e madhe e njerëzve që e shijojnë jetën e natës mblidhen kryesisht në një vend të vetëm. Tuneli. Dhe çfarë ndodh te tuneli, mbetet te tuneli. Gjithë përvoja e kësaj nate mund të përmblidhet në vetëm një emër. Pa emër. Na ndiqni në episodin e radhës në Tirana 360 gradë.